Rreshtet shumë të shiu përfshin pas ditën e së martës qytetin e Korçës, por edhe fshatrat përreth. Rreshtet me intensitet lartë kanë bërë që ujrat të dalin mbi sipërfaqen e rrugës, në veçanti në unazën e këtij qyteti, duke vështirësuar edhe qarkullimin e mjeteve. Në zonat periferike të Korçës ka patur edhe breshër, por deri tani nuk janë raportuar dëme në frutikulturë dhe bimët prashitëse. Gjatë këtyre ditëve ka patur rreshtje të shumtë shiu, shoqëruar me breshër edhe në Ersek, por edhe fshatrat e Korçës, duke shkaktuar jo pak dëme në kulturat bujqësore të Stinës.